Qytetarët shqiptar vijojnë që të kursejnë duke bërë që konsumi të ketë një tendencë në rënje gjatë 3 muajve të fundit. Në raportin e Instat vjetëre se për 3 muaj me radhë, inflacioni vazhdon që të bjerë duke bërë që ekonomia jonë të përfshjet në një ngërç. Instituti Statistikave bën me dije se gjatë muaj qershor, inflacioni ka arritur në nivelin 1.5% nga 2.3% që ka qënë ky tregues në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ky nivel inflacioni është shumë më i ulët se objektivi minimali vendosur nga Banka e Shqipërisë, i cili është mbi 2%. Rënja e konsumit ka qenë një problem i ndjeshëm kohët e fundit në ekonominë shqiptare dhe rënja e mëtejshme e inflacionit pritet që të detyroj Bankën e Shqipërisë për të vijuar me ulin e normës bazë të interesit si një prej mundësive për të nxitur ekonominë. Nga të dhënat kuptohet se edhe pse kemi ulje të çmimeve, qytetarët janë të pasigurt për të ardhmen dhe kjo ka bërë që të kursejnë gjithmonë më shumë. Sipas Instat, krahasuar me muajin qershor 2013, rritja më e madhe e çmimeve vërehet në grupin mallra dhe shërbime të ndryshme me 8.2%, pasuar nga grupi pije alkolike dhe duhan me 6.9%, ndërsa ulja më e madhe e çmimeve vërehet në grupin shëndet me 6.3%, pasuar nga grupi veshje dhe këpucë me 2% dhe komunikimi me 1.3%.